Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka përshëndetur nga paraburgimi rezolutën e miratuar nga Bashkimi Ndërkombëtar i Demokracisë, duke e cilësuar atë si një dokument që pasqyron sipas tij situatën e rënduar politike dhe institucionale në Shqipëri. Në reagimin e publikuar në rrjetet sociale, Meta shprehet se rezoluta evidenton problematika që lidhen me funksionimin e shtetit të së drejtës, procesin e integrimit evropian dhe klimën politike në vend. Ai theksoi se dokumenti sipas tij ngre shqetësime për ndikimin politik në sistemin e drejtësisë dhe për mënyrën e funksionimit të institucioneve. Meta vlerëson mbështetjen e IDU-s për integrimin evropian të Shqipërisë, ndërsa akuzon qeverinë për pengimin e këtij procesi dhe për presionin ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve. Ai përmend gjithashtu atë që e cilësoi si përndjekje politike ndaj drejtuesve të opozitës. Në reagimin e tij, Meta falenderon delegacionin shqiptar të pranishëm në forumin e IDU-s, të kryesuar nga Sali Berisha, duke e cilësuar pjesëmarrjen e tij si të rëndësishme për përfaqësimin e opozitës shqiptare. Ai ndalet edhe te çështja e tij personale ligjore, duke konsideruar arrestimin dhe procesin ndaj tij si të drejt dhe në kundërshtim me parimet e prezumimit të pafajësisë dhe të drejtave të njerëzit sipas interpretimit të tij. Reagimi i Metës vjen në një kohë kur debati politik në vend mbetet i tensionuar, ndërsa çështjet e drejtësisë dhe raportet mes institucioneve vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes publike.